të thuash se pamja s'ka rëndësi është një gënjeshtër e madhe idiote. Ju nuk e kuptoni se sa rëndësi ka mënyra si dukesh, derisa fillon dhe nuk dukesh më si më parë, ka thënë Sharon Stone në një intervistë për Britaniken Telegraph. Çdo pasiguri që Sharon kishte dikur, tashmë nuk ekziston më, megjithse kjo nuk e bën atë që të mos kujdeset për veten. Për të shpreha pamja s'ka rëndësi është një gënjeshtër e madhe dhe idiote. Për këtë arsye ajo i përmbahet një regjimi rigoroz stërvitor dhe kujdesit e lëkurës dhe trupit. Gjatë intervistës ajo theksoi se është shumë rehat me veten dhe nuk lejon askënd t'i thotë diçka për fytyrën dhe trupin. Për një arsye, nuk është okay si dukuri. Të gjithë trupat e grave kanë celulit. Por ne kemi parë kaq shumë foto këmbësh me geta ku modelet ishin të vërtet djemtërinj, si dhe shfaqje mode me vajza 14 vjeçare. Më pas ajo theksoi: "Nuk do të qëndroni vajze bukur përgjithmonë, dhe me të vërtet, duhet të fillojmë të merrem me faktin se është më mirë të jesh një grua e rritur dhe inteligjente. Nëse partneri juaj nuk e kupton këtë, atëherë ai nuk është i rritur mjaftueshëm ndaj skeni pse të qëndroni më bashk." Me që u përmend inteligjenca, Sharon Stone u dallua për inteligjencën e saj që në fëmijëri. Në moshën 5 vjeçare ajo mbaroi klasën e tyre, ishte 15 vjeç kur u pranua me bursë në kolegj. Koeficienti i saj inteligjencës i që ishte 154, referuar klasifikimeve të përgjithshme njerëzit me IQ mbi 140 konsiderohen gjeni.